Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka nisur një tjetër aksion për prishjen e ndërtimeve pa leje përgjatë rrugës nacionale që lidh Shkodrën me Hanin e Hotit. Sipas vendimit të qeverisë, të gjitha objektet që ndodhen brenda një distance prej 6 metrash në dy anët e rrugës do të prishen me qëllim lirimin e hapësirës publike dhe garantimin e sigurisë rrugore. Aksioni është pjesë e një fushate më të gjerë që synon pastrimin e akseve kryesore kombëtare nga ndërtimet pa leje. Burime nga IKMT bëjnë me dije se në total janë të evidentuara mbi 400 objekte përgjatë aksit rrugor që lidh Shkodrën me Hanin e Hotit, si dhe Shkodër-Paçram. Prej tyre rreth 300 pronar kanë zgjedhur të shëmbin vetë ndërtimet, ndërsa për afërsisht 100 objekte të mbetura po ndërhyn IKMT me mjetet e saj. Forcat e rendit janë të pranishme në terren për të garantuar mbarvajtjen e aksionit dhe shmangjen e incidenteve. Deri më tani procesi është zhvilluar pa probleme, ndërsa autoritetet kanë bërë thirrje që qytetarët të bashkëpunojnë dhe të shmangin ndërtimet në hapësirat publike. Ky aksion është pjesë e një politike afatgjat për sistemimin e infrastrukturës rrugore dhe mbrojtjen e territorit nga ndërtimet informale, të cilat janë kryer përgjatë këtyre 3 dekadave, veçanërisht gjatë akseve strategjike që janë edhe burim aksidentesh me pasoja për jetën e njerëzve.